gëzuar sot, ato hek stresi? A, qëtash pa për në i nasin shpitan. Për në me? A, mësë më atas për atë buk. A, për të buk? Ja, në i ratë rrinë për e qëtë zëtë të dhoshtë. Bo, për e qëtë pash, e sot. Par kiri për vëzit? A, lohi, në herë për e herë, në 190, që kam, për si kom hypë këtë gjama, ti mos e kam shoferin personal, afrën. A, me shofer personal i bo, a? Po. Afrën shofer personal, a? Po. Afrën shofer personal, s'po më rakus në për atë punë. Që dhe më thonë për dy javë që i boj famë shumë, ose i boj me njof njerëzit me njerë me shofer personal. Po, ma mirë qashtë, edhe sigurima të kejmë, po sëtë si mërëm se... E sigurima keni, njerëz kështu sigurim fizik? Po, e vërtajt. Sa vjetë i ki sigurim fizik? 5. 5? Po. Ku që i pagun këta 5 vjetë? A, më së më rakës për atë punë. Po thua, ka jema hunë? Ma vënë, kësë u shumë. Qka po thojnë ku po shkojnë murin tash me shofer personal, me sigurima, me kjerë strajta, me... A, e satë me shalica, bre. E satë me shalica, satë bau shtajla u mëtën. Ku e ka, dje ku më rive setë, po që ditën. Po bim para në uja. A ta? Po, e vërtet. Ka jetë i ma vënë. Po thus, po të besojnë halo që jeti aja sotë i bau shtirës. Pa thujnë kënë ndryshu të talë, s'ki. Aha. A mo ti s'ke ndryshu, kur gjo? Ja, në shumë ndryshu, në jam shumë... Ta shpuna, bëndë vetën. Ta shpuna, bëndë vetën. Që 3 ditë që jam konë shpe, për që jam e bo, i kërkaj falje. Po punë e kitash? Ta shpuna që shtërësuj është, që si suj. Po, e pe i bëndë vetë atutësh, pe kjerët bëndë vetë. Pe i bëndë vetë, ju baj apel krejt njerëz dhe ru nëse të rezikë shumë janë. Se e satë? Se që ashtë... Të rezikë shumë, a? Boz, të farë ka mejnë, thesh, më ka hi i fartute që... Ha? Ata që e zisim bëndë vetë, ja dhe të muru pej t'yne. Po thua? A... E këta që kanë mërë të desë? A... Si afro këta, ti që i po hypë tash në bëndë? Ja... Të butë? Mësë më rakës, ja, këta të butë janë. Këta me mërcetej e sa mësë më rakës për atë. Heqa? Ta pojnë ka i herë puf për skolidhi. Skolidhi, nuk janë dëmë shumë. Mësë më rakës për atë. Nuk janë dëmë shumë. Mire, sa të rekonë në kështë një numër të sakt. Sa vajza për shkujnë në ditje. Allahi. Edhe të kohet edhe, a janë të Kosovësa, diasporës, a Shqipërisa? Allahi, pej kamusit, pej diaspore, pej Shqipëris, Kosovës. Pej kamusit, shumë, për stajpri. Së po mëj asë në kofë, me hinja asë kërkën, veç vinë në valukë, 2-300 vajtë. A, e satë boba, e satë boba. Për ma i kënë trunin, babë. Ka jetë e mave? Shumë, për thu për të afruen shumë kështu, a? Shumë, për ma afruen. Edhe ti, së po mëni për balonë, gjitha ti fluksi? Së po mëj e për balaj. Fluks? Edhe bon asë nervës, shpejt, kështu adin. Ha, pse? Se qashtë vetë natyren e kam. Natyren? Po. Po ma i këntrumë... Kuri ki po vlëk? Pse ki vendus mi po vlëk qështu? A ka thot e femen, a ka thot i kush për shokve, vetë ki vendus? Ja, vetë këm vendus, që më nëru pak stil. Stilin? Po. Stil e mirë kë? Po. Po të rrenë? E përshta... Përshta në mërinë nuk në gjojnë kush kësh, se e ke drogu stilin e satë. Më së më rakës të për atë punë në gjojnë, asë në gjojnë. Ka jetë, mame. E sat, qka ki me bo në tërmën, të regom? Qërë plonë në shki? Tërmën, kam shumë plonë. Hala se këm qëjlë ditorin më shfletu, se kam shumë projekte. Shumë, për shambull, qka? Njo? Allohis... Jem du më rakuës për ty shtash, dije. Hala se këm shpalu projekte, kur ti shpalej projekte, nashta jem na jem mision tjetër, tani t'kallë dzej për edhe për projektet. Okej, mësë më rakës... A ki me vazhdu, hyq, a ki me vazhdu me tu në mërin? Se di, pa më mërë para së jush, tash... Në tash tash zvazhdej, mamët. Ka dhe me shkuesa, do mjo kështë shpinë me njerë... Me dollë në bana e zbabë. Më po pak si ma të qytetarë, adit. A, qytetarë, tu ka t'i kënë meni më bo shëherli që thujmë në. Pse në qytetë, pse, qka të lidhë ty me qytetë? Ose pse ju në pshatë? Qëtaj të apet maj mirë, ma nga të punë, ma nga të miku, ma nga të shkullë, ma... E sa të punë në kinë telefon, në morin kinë internet, në shpi... Ja, ja, në bashtajlë e sidona, babë. Që atë jam linë, që atë në bashtajlë në kam i gra. A, prapë dhe më këthy të puna kështu fizika? Po, po, ditën në punë, në otën në tiktok. Në tiktok? Mësë më rakës të për atë punë. A, dhe me hinë politikë? Ja, në politikë, ja, se... Ta në mojë mirëdzu atë matë mëdhenë qeveri, ta në kështë që s'pëhi ka politika. Se më posë që aty në shikimeve që i kam, mojë mirëdzu i muja ta, se kam problem. Po thu, ka rëzikë dhe Albini për te ja, kriministri? Pësaj që po? Po thu, a? A, më së më... Albini o kriministrë, a din? Po, është kriministrë, po... Ta është vjetë tjetër kriministrë, në ashtë ta, në jam si djetë.
A po thot ka mundësi tash më nërru e sata? Ka që ka shpejta? A se dhijet. Kë u hapat vajetën tash, mësë më rakës të për atë mund. Hiq, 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 më stanin. Mirë, dëna më të thyrë dikun që theja kam shofer. Hajde, afro, të une pak këtu. Hajde, afro. Që to a ki shofer, a? A, që to? A? Afro, shëndetit, shëndetit. Që që, a e... Si e? Që të thunë edhe... Kuj e gjigant. Kuj e si e? Qavon, aprilë, ja. Kësë po marrë kosë të shkojnë e funi. Kuj po thëtë që të ka shofer. Po, shumë. E di që, a? E di që e ke marrë vajet për të kujdes. Të kujdes janë të... Tregona po e këtë vërtet, kur po kemë shofer? Kuj më shofer më bërë që një 3-4 ditë se onë jetoj në Evropë. Po. Edhe onë shpesh vinë në Kosovë këto. Edhe po është në TikTok që po qëtë zjarëm shumë. Aha. Ta shkoj të jabë një shtyrë një minimum pak. Gjalli mirëm shumë, kjo kështu me po. Mësë me rakës për akut. E thatë, a ki dasta ki shoferët? Ella dasta dhe shofer. Po dyjat. Po, mësë me rakës të për atut. Dasta dhe shoferët. A është i disciplinum të shtregom mu? Se të tash i pasi menagjiri i di që është i sinqert. Në TikTok a morë, ku se koptojnë gjinja botën këti nga gotin TikTok, menoj se këtë parë që onë shtu lajnë është me njëve po kështë. A djali një, është djali se gjatë. A djali bo pofë që të i për mytë. I pa djali zubë, e pëse pi qëtë një menë që shtu njërë shpjet lobit e satë? A të vëzër për ta. A të vëzër. E vërtajet. Pi që asëm për i mujnë, a në këtë vëzër për vanë pof. Më ka orë një farë gjenije pej aty në ufëv. Pej ufëv? Okay, po. A beson që ka dhe botë për te me... A, ka o që shë, mësë më rakës të për atë. Jo, hiq. Në 2013 në kanë me njësë më shfoqë, mësë më rakës të për atë. A, va, va, se ki idejnë. Edhe ishin të rezikshëm me teknologi të avancune. A ta? A, va, va. A ka TikTok ata? Ja, ta shka me orë një rjetë tjetër edhe maj furtë se TikTok-u. Se më rakës të për atë. Afro, apo të banë zhurë më kërë? Ja, nuk banë zhurë më gjithë. Hiqa? Hiq, ku flenë gjithë. I kujdeshëm, i sinqertë, i mirë. I pinë ka 5 më të rëtë bulla një zetë. Vitë mas darke, jo të në ditën. Vitë më bromje. A moja flenë gjumë pa problemë. Këto? Si të një reganë, tap tap gjumë një zetë. Si kinë që thojmë në? Si kinë që. Mirë, a ke vendus me... Me... I aboni vizë dhe me qundi asmur. Në është ti mi aboni vizë, me morë ma zeti, po i lezi karjera është li përpora shumën. Për në ishe, ba është tila të kena dhe tjena. Ati është qandra e ndërdimit. Ba është tila dhe njena. Se do na ba është të ilë, se me kalë zekë. Ba është tila kalit. A ke mendu me du jashtë, e... E sa ta? Po me ndu, o la ka gjamëti. Ha, në cini me në këshë shku? A, në Belgjik, baba. Belgjik? Kam përdo në Belgjik. Se diskutuat? Pse në Belgjik? Se qashtë? Për Bruxelli e bashkë, pa të dhe mamë. Je, për qëfarë, se tani a marrë atë Angela Merkelit punën krejtë. Për në Gjermani është, nuk në Belgjik. A nësë më bësë më rakës të për atë. Për këto në shkonë në Bruxelli. Shkanë, shkanë, mirë, afro. A ka kësi talenta në Kosovë shumë? Ka, ka të shumë. Si që i do publiku i pranën që të që janë? Mirë, mirë, ato mushë interneti. Që këtë këto këtë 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 A i ke thonë që me posë kujdes pak në gjuhën e komunikimin në TikTok, sepse ka të mund të ketë edhe mosha o të reja dhe... Ata kohën e pak, më nuk pëfull shumë, këtë mas dhe majtë dhe hen. Mas dhe majtë janë të flenë në gjumë, gjithë ata që janë pështu. A pa, majtë, tha më në të qëka. A pa, më fërë. A po një pof dhe. Po. Se jo kisha lutë ata që janë nërë me u shën 18 vjetë edhe TikTok ka të kalëzën, që mësë me hinë TikTok. Mësë me hyjë, bravo. Qa janë nërë 18 vjetë, TikTok në zbami për dyrë. Po që po e zomë që s'muna nga mi kontrolu kaj se hy njerëzit. A ban të ashtë nalë me të abotu një lutje, ti me posë kujdes gjuën pak. Po, më rep se jo. A i përmosh. Po, në të ashtë ta, në të ashtë majën të luj, baba. Kjo vishtë të të përqin femnat e trosha. Nuk ofendon kështu. Shka me kja shije pëse bashkë trosha për më ndërësot. Sa që ashtë dhe? Se këtë të huat e ka një desë. Se këtë të huat për thaj jenë si shijë. E satë? A të gjije për dërnizës? E satë? Po thu ki qef kështu femra më kone pljot. Ma mështë, ma e thrashë. E pljot, ma thonë. Okej, absolut. Okej. Ka jetë e ma venë. Kësaj në jim, e afron. Ti ka jetë ma venë, satë? Ma venë, në kësër shumë. A ki me morë nusën e pljot, a kësi që janë tash të ku është dopta që janë. A, se dhije. Janë trenë, a? Tash nija, po nuk. Se dhije, tash na fohë, ka qysh në lidhë. Kësa të qëllenë. Kjo dhe një senu këta majerë. Dhe e parë njove dhe ke tajna tajna, prom dhe ke memorira të rakon du ndeshje. Unë jam dhe ke Kingi, aja është mbetresha. E Kingi me mbetreshën me bolloj dhe ke. E ke në ruta shpejtajnë e zullet e mërejna? A, të të me anë ru ka herë. E satë? Ka i të mahonë. Ka i e mahonë, ka i e mahonë. Që shërtajnë e herë mërejnë në ty të me...
Cilin për të më taku live? Cilin për këtë që taku live? Lujën e të në TikTok me tajnën. Me tajnën. Ta një në kisha taku e me më rejnë në luje kisha lu me ta. Në TikTok? Edhe me apo puf. Puf. Me qip i lujës? Po. Me a morë fomën komplet. A do më thonë ti kinistas mi rizikua dhe njerës publik që janë që shumë vitë në skinë. Do më thonë ti i boni farë... Në farë njerë kështë të rëzikë shëmi vetë sociale. A, va, va. Krajt kam ja bo pëth, me rëndë. Këto e ndjekin shumë, po me gjyqin pak. A për me njekin, njekin 20 vjetë. Se s'ki giftera në me shumë? Giftera do. Se di, zartë që s'pëja këthej kërkujnë ahën. Aha. Ta në asa ta s'ma këthej. A, ma vishë qikoj e ty, kjo mas po këti ko që jav këthen followat. Se esat? Se vetë, që ashtë tu me grau në ato temen, më së merakës. Je, hiq, hiq. As publiku, më së merakës. Okej, a je nervoz djallë kështu, kalzom? Allah, e kam një farë 5 sekund që t'kec, për ja dalim të qysh me naj Red Bull. Mosë më rakos t'i për atëm? Që thujem na i këthyshum? Po, i këthyshum, ja. Mirë, e thët, a je rejme në kërë në here kështu fizikisht? Ja, se jam rejme kërkan. A t'ka rejme në kërë në here? Ja. Do më thonë, si i pëti në problemeve ti? Taj, reset, njëri që ka jetës me dy komi këtë u, së më ka rej. A stik, s'ki bo ashtu? Ja. Jo, kjo është në fitness, kush me rej këta? A po është në fitness? A, palesë e të? 3-4 muj për, nëjse në erë ku më shtru 7 muj për, ja ku më ndërplej ta një 4 muj, ta në ja ku më vazhdu a petë, se... Pa, këmë bëmë në bëzumë një qimë pompa të i banë. Për me, a? Qka kimi thonë afrës që për ndimon edhe për të qënë me kërë rrëthërës Kosovës? Qka kimi thonë? E kësha falenderu shumë. Që ka që? Ta është ka më të apunë du me i provën, e këm kopë, ja këm qëtë është më s'u blokohë TikTok-i. Se ka pas problemi e blokohë e TikTok-i. Me rrjetë. Ta është ma mi me du me i finalë. E kishke qështë i qatirin me pas. Po pak si vazhjim zio. Po pak si... Besi a herë për zërënë. Po të ka po frizurën, dhe të zërënë. A, pa e si a herë më prizrenë. Prizrenë, po shkom primërinë e s'mi mo flakë prizrenë. A, s'ka ofë. Jo, ta është më bënë në hotel, atë të admirali, në hotel nash banan. O, prete. O, së më rakës të prasme. Jo, më rakës edhe farë, të më thonë ty të flajtë në hotel. Êshtë taj kene fjolla të foma dhe porja për të qelë ke sytë, e baba, baba. Më së më rakës për atë mundi. O, ma porja dhe shukët. Më si arro shukët. Ja, dhe shukët që të qysh. Po, porja foma është. Ha? Shkojnë bashkë. Shkojnë bashkë. Po, porja, vëlla problem. Qka kështë bëmi pos një 5 milion euro sonte? A mo, si ka të vishë anistan. Si ka të vishë, kështë pa porja këtë pa fomë. A po, ha? Da shtuja ta me fomë, bja qënë këtina me njëjte. Dhe morin në atë me shni, po porja se ka shni. Po të pysë, qka kështë bëmi si kështë pos 5 milion bëmë? Ja, lojaj. Qka kështë bëmi tu? Se pos me një mi thamë, një aftë të salën të kejrëve kësha qëjlë, se ja marra klinta. Benveja ju? Ja, benveja tje. Morë këne benveja si ja se shumë i të utna. Okej. Se për e zekë shumë ja. Okej, dhe më thone kështë boni auto salon të kireve. Po. Me sa porën, me kajtë porën ta? Nej, se me gjysën e qatyjnë. 2.5 milion, me dy tjera që kështë bom? Me 2.5 tjera? Me dy tjera të kështë alon qatë në cilëvinë. E minimuna kujna? Rezajra. E minimuna kujna asat? Masa ne, ta në të këqyrën biznisë, qësh pësillet, ta në edhe me ndymu gjithë qysh. Okej. Pasë më rakos të i për atë punë. Një salon të kjereve? Po. 2.5 milion. E o 2.5 milion që të me letë qëllurin? Për rezajrë në të qëllurin. Po të se nuk janë shumë ato, 2.5 milion janë pak. Ja, me për mund së janë shumë, për të kanë nashta janë shumë. Për ty janë normale, 2.5 milion. Si 5 evre, më së më rakës për atë. 2.5 milion si 5 euro. Po. Bravo, esat, Kingi, bravo. 2.5 milion si 5 euro. Kingi, ola. Ka jeti, më dhe. Qëmije, për të pësë kështu. Po. Qëka kishe po, më së pëtëllon me hynë TikTok, mo, për shamull familja, ose shokët, ose rejthi, ose... Ja, ka më një report TikTokin. Po, më ka të regu, më dhemët. Tha, më kanë se ka tu. Qëka kishe po? Nëse edhe Instagramin më kanë më urë, për... Hiq, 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 për të hiq, ty në social media më së pëtëllon me hiq, qëka kishe po? A, i më pa është të ilë, pa për në me shalë, zdrejt. Zanotin të akëput. Prap. Po, ma se kejmë zanotin së marakësën, për në blokë, po, plëqët i ko marë. Për shimet në të lejës, dhëtë me kalu. Mas më marakësë, për atë. Ku ki qef me kalu në këtë vit për shimet, për shamë? A, në plëqët, që kësë metë. Me posë e plëqët në dorës me që. Hajde!
E sa stres nuk kimo? Ja, çta shpënin na shlir. Mos e merr. A u adaptova. Tash e kemë kalu mirë, kemë pas lehtë, kemë pas asnjë problem. A ke nevojë na sen? Çka çka kisha po se sonte na më bë për ty. Allahu ne kaun që kisha ngunë far balad. E pse për balad? Se çashtë. Ai voj shumë aqysh. Pa, kam zamër thyër për so problem. Do shëruat me kuat. Okej, okay, e qka me nënë kërë ki zamër në thyme, sa qështu? Qa me nëj? Do të me menu onë pozitive. Qka për shamë? Pa, e të se bëhet me një rajtë shtë, pa ja... Po. Ka lujmë disi. Po ja po vetë rafsh? Po. Po, po, po. Më se më rakë? Jo, hiq. E. Po dojmë balada, a? Nuk kem qarë në pata për cukët e shirë. Hajde, dënë! Qërë, ta Dorën e nxjerë, besaj dorën, s'ka shansë pa nxjovë dorënin. Dorën e nxjerë, respekte. Respekte, po, mirë. Dorën, e sot është pak vojshëm sonë të batë. Bjaknu, një balad, e t'ja plecëm të dëshirë, veç mësë me vujtë mo. Oho, o, kry. Ndështë, asë ti. Ndështë, hajde shkojmë. Kërë shkajt me jetë na vetë, tani... A prap vetë kërë jeshtë këthejet ta jo. A petë më këthejet para në uja. Këthejet ta? Ku e satë, hajde shkojnë me një palot për sotin. Nga ke këndu një kongë me tekst të Kreshnik Audiut, një tekst kështu si mirë, të do në audio shumë. Ha, sat? A, nga ka mëjtë.
Po rana? Pa ka rana, pa qa me vëllë. Qka të kujtejken këtë momente kur hishën kështu? Shumë gjauna. Shumë gjauna, a? A, vë, se ki idejn, ka i ma vëndë. Kësa ide jam? E ti? Se me rakës për atë. Ti ka i vëllë. Se Allah që të në kasu fshuf. Pi edhe pa Golden Eagle, pa mos peshom se gotë jetë mu pi me Golden Eagle. Se kur të pa atë vujt, kur të pa atë vujt dhe pi Golden Eagle, lashky, eci. E sartë? Hajzët. Thuj, Djone, falimderit. Falimderit, bro, respekte. Djone, hajde, hajde, falimderit shumë. Falimderit, Djone. Djone është këngëtar i Sarnës. Po. Bilbil. Yes. Mirë. E sartë, jena ka funi, edhe nuk dojnë me të munu ma shumë. Po. Ska kemi ju thonë njerëzve që për ndjekin live ka 20.000, 24.500, kemi shku shpejt 3-14.000. Ska kemi ju thonë publikut që për të përsia ty ka të shumë? Kësha thonë publikut, falim dhejrit për krejt respekte. Bëst më rakuësën për atë punë? Hyq! A, absolutely. Mirë, ska kemi ju thonë vajzave që për të shkrujnë për më taku me ty? Allahi, ju kësha bo apel që në të rezervuj një ovë ma herët se... Shumë fejrta, do të me rezervu një javë ma heret për më taku me mund për shemë. Një javë, okej. Qka kimi thonë atyri që për të kërsnojnë? A, ju kësha thonë e din venin ku e kanë. Nuk tut është ti? Ja, haj zëtë në rëjtë. A do më martu kështu me gjithë një qik vetë, a me mësit? Si, në të kalumen, që shka ndodhë? Ja, me besoj që e gjoj vetë në të eshte. Ska në uj për mësit? Ja, me qëfar mësit, imo papa, puf. Papa? Puf. Puf mësitit. Pa. Mirë, e sat, une turej fat, turej shëndet, turej punë në morë, falem dajrë. Ty dhe këtë familjes tonë dhe këtë shoqërisë tonë dhe këtë njerëzve që janë me ty dhe ofër te dhe të ndjekin ty. Po, falem dajrë, respekt. Është kënaqësi për mu që të kom pasë sonë dhe këtu si e djali mirë, një i sinqert. Falem dajrë shumë, është kënaqësi për neve. Shihemi kismet në emisionet tjera asatë, mësë më në harru. Ja, hec, mësë më në kës për të. Hec, asti jo. Thuj, natën e mirë publikut dhe shimi. Natën e mirë e respekt e shimi. Ndërprerje dhe shimi pas pak në fund të kësoj jove. Ishim bashkë me sotin djalin që është bo fenomen TikTok, djalin që i ka thy rekordet e këtë i rjeti social në Kosovë. E soti një djali ri, një djali sinqert. E kërë pranum kështu që shështë, edhe ju rojmë fatë edhe shëndet. Mësë më rakës të për atë punë. Hiq, hiq. Apo ja bom puf, apo ta baj puf t'yune. Puf, pa ja baj.